Mirëmbrëma të nderuar të shikues të radio televizionit Adrianet. Me mua jeton në xhamatin e kthem pas disa muaj shkëputje dhe ku ka më mirë se të fesh në studion e televizionit të Adrianet dhe në emision Adria Sport me disa kampionë dhe me një kupë në studio. Pa humbur kohë doja të nisem me prezantimin e testuarve, të cilët janë trajneri i ekipit të Teutës në mundje si nën trimi. Përshëndetje mirëmbrëma dhe mirëseerdhët. Përshëndetje, mirëmbrëma dhe faleminderit për ftesën e televizionit Kënaqësi është tërësisht e jone. Adrianet. Kënaqësi është tërësisht e jone që ju Është jeni në studio. kënaqësi sot që po vim me një kupë dhe po e diskutojmë këtu në televizionin Adrianet. Është një kënaqësi për ne, për mua si trajner dhe si ekip, që ne u shpallëm fituesit e kupës së Republikës të Ju mundjes vlerë. falenderojmë ne që zotë të lezionë tonë për të prezentuar dhe kupën e fituar. E nisim me sportistin Ledjo Qiku, 6, me përpesha 66 kg, gjithashtu kampion, në mbrëma. Mbrëma. Paris, Karepi, Mbrëma. sportist, themi i peshave të rëndë, një mbi të rrëth 120 kg, njëkosisht dhe Hans Mara, në mbrëma Mara. Mbrëma. Atër, profesor, do të njësa me ju, duke qenë se jeni dhe të njërë dhe jeni sportist, themi ndër më të daluar të sportit të mundjes, dhe vetëm ndurë sportit në temi kampionatë kombëtare apo dhe turnen ndërkombëtar. Jeni për 16 vite radhës kampion, keni fituar disa herë trofe në Shqipëri, por edhe në një trofe Në në Greqi, Greqi. në Athinë. Profesor, doja diçka më shumë një rezume të themi të këtij kampionati i cili zhvillohet në Tiranë, ku ishte kampionati i ndërkombëtar me ekipe Kosovë nga Kosova, Shqipëria dhe Maqedonia. Diçka rreth kampionatit dhe titujve të fituar nga këto djemtë. Kjo garë ishte një garë e fortë, duke pas një ekip të fortë shumë si Kosova e Maqedonia, plus dhe Tirana e Shqipërisë. Ne kishim një detyrë shumë të vështirë, duke pas ta konkurrent dhe me mundësa jo shumë profesionist që unë kam, arritëm gjatë një kohë kohore, një vjeçare, duke marrë me çunat, dhe duke trajtuar në një mënyrë specifike, ndash nga ana përgatitje fizike dhe ana teknike, ne arritëm që ne të marrim Kupën e Republikës, të shpallëm i kampion kombëtar. Tu falenderoj çunat që i kam këtu në studio, që u shpallën kampion si Ledion, Parisin dhe Hansin, që të cilën i bën në përpikmëri për shemb ato të garat, arritën që t'i fitonin të gjitha garat edhe shumë të vështira, kanë pasur kundërshtar shumë të fortë, si nga ana e Kosovës, nga Kuksi, nga Tirana dhe nga Shkodra. Arritën këto t'i thynë me një shpejtësi dhe me një teknikë të lartë, që të cilën arritën të shpallën kampion Shqipërie. Për sa kohë që trajnoni këto, jeni trajnier këtyre djemve dhe sa kohë kanë djemë që me këtë sport? Është një vit i dytë që unë këto çunat i kam që i trajnoj, dhe përgjithsohem shumë për këto dhe këto vetë janë koeficient që më përgjigjë dhe mua si trajner nga ana stërvitjes dhe nga ana edukatës që kanë, i falenderoj këtu si që janë dhe tjerët që nuk janë këtu. Dhe duke pas një kontakt të mirë me çunat, arrita që sot ne të shpallemi kampion. Edhe unë si trajner kam kënaqësinë time edhe nga lodhen që unë mund të kem bërë me çunat dhe këto çunat vetë nga lodhen që kanë bërë vetë kanë nxjerrë djersë. Dhe unë Dhe sa do është përblyer, duke qenë se u mua dhe kupa. Po, normale. I përgëzoj çunat, garat e tjera që t'jenë gjithmonë në nivelin e duhur, po duke bërë stërvitje, duke ardhë të përdit dhe duke nxjerrë djersë, se mundja është një sport i rëndë, sport që duhet nxjerrësh djersë shumë që të arrish të shpallësh kampion. Është ndoshta ndër sportet të themi më burrore, por që nuk është se ka atë audiencën apo atë themi masivitetin e sporteve tjera, pak në të flasim për qytetin tonë, edhe pse sjell medalje dhe sjell trofe. Kjo është mundja ndurës, është qikë si tradit, faktikisht që në kohën time. Ka pas shumë talenta, shumë element dhe vazhdon të ketë. Ekipi Durësit Mundis është një sport për shumë ndurës, është sport që është elitar, për shumë që kemi marrë kampionate, kemi marrë kupa, më shumë se gjithë Po ekipet përveç Durësit. kupave që merr ekipi Durësit, a sa është ajo, temi audiencia dhe sigurishmëria nga për këtë sport? Sigurishmëria ka qenë në rritje, se edhe niveli është duke, niveli i mundjes
është duke është në rritje në është në rritje niveli i mundjes. Dhe shikuesat janë, domethënë, dediku edhe vinë, po edhe nuk vinë për shembull, po ti si pritshmëritë janë atlante, pse duke pasur pra rezultatet apo jo. Po rezultatet normale. Rezultatet janë të mira, janë të kënaqshme. Doja të kaloj pak, më falni profesor, nga te djemt, te sportistët, duke filluar nga Ledio, Parisi dhe Hansit. Diçka rreth emocioneve dhe themi çfarë ndjen në momentin ku shpallet kampion, në momentin e garës apo dhe rivalit që kishte më shumë frikë, që kishte të kundërshtar. Po ne si që tha dhe përsori, stërvitje kemi borë shumë dhe nuk është se kishim ne emocion shumë të madh. Edhe përvoj kemi fituar në përgarat shumë ta. Edhe nuk është se kishim në, pavarësisht ne ishët ishim të forta, kishte konkurencë të madhe në garë, po u shpallëm kampion. Si më thonë, e pasqyruam djersën që kemi nxjerrë në palestrë. Ku e pe vetëm ngushtë, cili është rivali më fort në gjatë... Po normalisht që është finalja, se aty takohen dy më të mirë, po edhe finalen e kalum lehtë më. Paris, qëfar ndjesi që la fitimi, të themi, kampion për peshat, dhe duke të themi të rënda, pasi garuat në peshat për 120 kg, apo jo? Ndjesit mirë, fitova dy neshi, një të Shkodrës dhe një të Kosovës, shkoj shumë mirë me servitin që kemi bërë me profesorin. Kemi derdhur djers. Dhe besoj është problemi në fund. Po, është problemi. Mara, ju jeni, themi, keni shpallë kampion për peshat 96 kg apo jo. Sa i valkisht dhe si kaluat, si përballuat qoftë, themi, presion psikologjik apo atë ngjeshin që mund të ketë gjatë garës, po edhe atë fizik. Rivaliteti ishte i lartë, kishim pjesë mundsa nga Kosova, Maqedonia dhe gjithë ekipet shqiptare. Unë ndesha me mundsinë e Kosovës, me një të Kuksit, një të Shkodrës dhe një të Tiranës. Një garg pas Gozhja gara apo jo? Pastaj me stërvitjen që kemi bërë dhe profesorit duke na mbështetur psikologjikisht, edhe stërvitën e ka stërvitur shumë, besoj kemi lënë të kënaqur profesorin me këto që kemi bërë. Edhe profesori shpreh. Profesor, duke parë këto rezultate pozitive, sa që jeni edhe nuk është vetë herë e parë që dilin kampion, do të thonë edhe herë tjera djemt kanë themi rezultate pozitive. Okej, kemi marrë këtë titull, kemi marrë kupë, medalje dhe certifikata. Por çfarë marrin shpërblim këto djem, duke qenë se themi këto e fituan. Por shpërblimi që mund të marrin nga seksionet përkatëse apo edhe kulun. Këto thjesht marrin edhe në trajtimin e dietës ushqimore që jep bashkia dhe asgjë tjetër më. Çe besoj edhe kjo dieta simbolike apo jo? Jo, asgjë tjetër. Tu falenderoj për shkakun klubin që më mbështet nga ana rrogave që marrin shefin e klubit, Kreshnik Lega, dhe inspektorin Ramazan Kokomani këtu, që kam në çdo lloj momenti, kam për çdo gjë, për shembull që më bëjnë probleme halle, që mund të kem për sportin, për mundin, për çunat, i kam të gatshëm që ato më gjenden në çdo lloj momenti. Po, kushtet e stërvitjes, duke qenë se... Kushtet janë të kënaqshme. Palestra është shumë e mirë. A kjo është duke thënë se jo, duhet të bëhet kampion? Jo, nga ana e servitit ne kemi një palestër më të mirën të Shqipërisë. Është palestra më e mirë ekipit ton që se kemi shkuar, jemi munduar duke bënë nesh miqësore me Tiranën, me Shkodrën, shkojmë ato vinë. Domethënë shohim ato nivelet e mundësave, gabimet që ato mund të krijojnë gjatë një gare misore dhe ja vend duge, atë mos ta bëjmë atë gabim gjatë garës, se në garë nuk ka vlerë, gabimi ndërshkohet. Karepi, ju keni fituar dhe keni dalë kampion dhe keni marrë edhe medalje të jemi në turnen në ndërkombëtar, dhe vetëm në Shqipëri. Po. Mund të në tregoni diçka rreth eksperiencës tuaj në atë turnen? Ka marrë dy medalje në Ballkanik, vendi i tretë, medalje bronzi. Parën e ka marrë në Bursa, në Turqi,
kam raf mundsin bulgar, maqedonc, romun, kam umër turkun. Dyra kam marrë në Rumaninë tetor, që kaloi. Kam bërë 3 neshe, 2 fitore, 1 humbje. Kënë qënë të në zyrtar apo mitësor? Zyrtar, zyrtar. Dhe nga që shumë neshe të forta. Dhe këto medalje, që janë medalje të jemi apo janë një trofen ndërkombëtar. Kishe në të një shpërblim të vogël nga federata? Vetëm trajtimi ushqimor, asgjë, më shumë. Federata. Dhe më thënë një... Asgjë nga federata. Një medalja, nuk është se kishte, do më për federatë, nuk është se kishte vlerë, apo e përse? Asgjë. Në shtoj, shtoj diçka për federata, federata nuk është në nivelin e duhur. Është një, një paknesi e madhe, sidomos nga ne, nga mos i trajnë dhe nga ekipi Durrësit që nuk janë shumë optimist, nuk e kuptojnë edhe vetë dhe garën që bën në Tiranë, momentet që po na jepshin medaljet, ato hoqin dhe dritat. Se kuptoj edhe vetë unë. Marun kaloi se aty janë dy ekipe, stili lirë dhe stili klasik. Kaloi stili klasik, mundje klasike, shumë mirë, momentet që po ndashin medaljet ke ekipi Durrësit, edhe du jipte dhe kupa, aty momentet të hoqin dritat dhe s'po kishtë telesporti. Ishte rastësia po... Nuk e di, unë përmendime, unë e quaj nga ajo që gjithmonë do Tirana të marri kupa, të marri kampionate, është mësu gjithmonë dhe e mori Durrësit dhe kështu që unë me këte mendim jam, që ata kanë heqë qëllimisht dritat. Nga se ndodhë kjo, ndodhë nga papsia federatës apo dhe... Pa, është pa, nuk i kuptoj dhe vetë, dhe unë, nështë më të kënë bollë, është qëllimisht, për mos qëllimisht kjo punë. Dhe unë jam i pak nga një nga federata, dhe me thonë pa... Gjdo... Se unë ne kemi bërë shumë garë, gjdo garë që maronë, për shumë të vjenë presidenti, të vjenë sekretari, të takonë, të uronë, dhe me thonë... Ka fonde posaçme nga Ministria e Sporteve për Federatën e Mundjes? Jo, me thot drejtën, nga Tirana këto çunat kampionat marrin 125.000 lekë në muaj dhe ato nuk ja japin rregullisht. Kurse këtu ke klubi, këtu i marrin çdo muaj rrogat, këtu janë të rregullt, jemi të rregullt këtu. Po besoj duke pasur parasysh themi atë rezultatet. Thjesht nuk kemi mbështetje nga federata. Federata nuk ma jep, s'po na jep një garë, medal, për shembull, në Kosovë nuk quhet garë zyrtare. Besoj shkonim edhe me tarë tuaj, apo me vetë financim? Po, jo, garat që i bëjmë aty financim në Kosovë ja ku është, 2 orë është nga Durrësi, mund t'i marrë dhe çunat vetë dhe i qoj, nuk është garë. Si do që tjetë, për desa është një turne, do të thotë që... Turne është turne... Shkon si përfaqësues i ekipit, apo ja? Detyrimisht do ketë një... Qikosh një nivel të lartë, nuk bëhet gara në Kosovë, do të bësh në Turqi, do të bësh në... Në Rumani, në Bulgari, që ka nivel mundi. Në Greqi, prap... A qikoni vetën si temi përfaqësues dhenë nëse do kishim kamerat tjilë? Normal që... Sepse është janë dy gjatë ndryshme të dalësh kampionë Shqipëri dhe të datë të gërësh një turnen ndërkombëtar, besoj me mundës si Bulgara për Rumunë dhe Turqë. Po, edhe ato dikur, si ne, kanë qenë, ose ato bënë shumë gare, shtetit fitojnë shumë eksperiencë, ne jemi taku me to, nuk ose s'kemi bo ndeshe me to. Po thjesht ka qenë ajo eksperiencë që s'kemi boja shtetit dhe kupto, e mund të kemi humë për disa gabime. Shoku, jo në prej skrepi ka dalë i treti, 2-3, në Balkan jam, e ka raf Turqe shumë mund të... Bulgar... Të lartë, nivel të lartë. Ku është, të ashtë ju ne përmarim, në fani si për presë më vjetin, ne nga këtu e njësim federatën. Kur Parisi është shpallë dhe në tretë në Balkan jam, nuk është bëj një gazetë për Parisi, një ftesë në televizion. Nuk të ftesë për e kuptojmë. Se kam përmend fare si mua betë. Nuk është përmend fare si... Edhe pse ishte turnen ndërkombëtar. Absolutisht fare. Kampionatën ndërkombëtar. Ballkanik. Mund të shtoj diçka? Po. U bë kaq vite si eksperiencë mund, kam ja 8 vjet që merrem me këtë sport mundje, kam 4 vjet që dal kampion rregullisht me të rit, në 20 vjeçarët dhe nuk kam pa asnjëherë që t'ikim komplet si ekip kombëtar, t'ikim diku të përfaqësojmë Shqipërinë. Nga sa ndodh kjo? A nuk e kuptoj. Ktu jo që nuk kemi fondet. Inglizhenca e tyre... Dolem vend parë ke Kupa Bedin Lame,
Thanë që do jetë një turne në Itali, në Sassari, më zgaboj, edhe e pyta sekretarin e federatës, është, kush do higi, do, me i denë se do moj, Shqipëria si dëmtare. Të pesha. Të pesha, me të pesha, jo tha, vetëm tre vete do higin. Edhe Martin Biba me një emision ke Ora News, shprejo që fondet që ishin të mjaftushme, besoj se ishala, të shihem rapa, nështë dhe në rabi një ndimë. Po të shi fondet. Që jam, dëshkem vetëm tre vete në turne. Atëherë ku me tre vete do përvejsojsh në turne? A i bon dalimin me disë mundësove. Shteti do të vejt dorë gjithë përtisa. Gjdo pesh ndryshon mundësi nga një një tjetër, a i bon dalim, për shemë kjo mund tjetë moj mirë kjo, po gjithë cili jep më të mirë në pesh vetë. Në shkyte, në shbasi i prezidentë. Thot për shemë do ikin vetëm 3 mundësa, nuk do ikin gjithë, kur gjithë cili ka të derë djerës për medalë kampion, aty për më përfaqësu Shqipëri. Dhe i sa shuku jo ndoli i tretin Balkani, kurse ne për rrim, për hajmë, për pim, i ven me Parisin, për bëjmë servite me i ven, për neve se mos ta jepet shansi, për dhe i sa shuku jo ndoli i treti edhe ne mund dalim. Amo neve me i denë që s'do na qënë, s'do na shtu, nështë ta e neglizhojmë pak, më kupto? Mund si bjenë në pesimizëm. Një mundës kur e përbën 2-3 erë ja shtetit dhe nuk jep se nëzirë dhe mundësi ma, ndo nëzirë një tjetër që mund prej në ndësh. Ashtë mundësia, të t'japë shumësi. Mundësi, jemi mundësi, mundësi tjetër, ndoshë mund t'japi një mundës tjetër më tepe se saj unë që për... që mund të pretendosh që mund nuk jap jep një tjetër. Federata vetëm. Këto gjëra ato nuk jarrin di bëjnë. Një mund të shoh jashtë edhe vetëm tek zonë shale. Në europiane po. Thjesht interes, thjesht interes ke ato. Edhe si me para tërit, si me tërit i harrojnë fare, edhe mund sa të tjerë që janë kampion këtë vjetrit i harrojnë fare, vetëm që një përfaqësues, po s'mund përfaqësohet Shqipëria vetëm një. Shqipëria don ekipin komplet të pesha. Kosovar, nuk është shqiptare. Të pesha. Po do të thash shumë raste i referon emrit dhe jo asaj që jep në tapet se po thjesht mirë mund të jetë një shumë më mirë pavarësisht emrit çka mund të jetë shumë më mirë sportist tjetër dhe besoj këtu bota jo tash kena hyrë gjithë sportit mundës gjithë po bëjmë shërbime për të arritur diçka ama të bëj garë vetëm Shqipëri edhe neve bim pesimizëm se 8 vjet bësh garë vetëm Shqipëri kena pas unë u bona gati viçës nuk shkoja shtetit për të bëj garë me përfaqësu Shqipërinë. Përderisa po japin këto rezultate këtu në Shqipëri, edhe tu i rraf gjithë nga 10-0, mundësat mirë deri diku që më përpara ishin kampion, bëjmë stërvitje fuqishme me profesor Sinanin, na mbështet psikologjikisht, shkojmë kampionat i thym lehtë fare 10-0 si mbajmë tutsh, edhe është diçka sigurisht më shumë se do garë shtetit. Është edhe lëmë mas dorë. Është edhe ngjesh pas psikologjik për normale se mund të vi pesë. Neve tash dalim herë dy vjesh me bë garë shtetit. E kena të presionin psikologjikisht, o bo, sepse s'kena dalë asnjëherë. Shqipëria kena morë dorë Dellafi. Ato bëjnë javë për javë gara, turnere gjëra, kurse ne me i garë në Shqipëri. Si dikur që nuk i lënë të sistemi për me garuja shtetit përsohet. Bëjmë i garë. Tani jemi në demokraci e gjithë janë mundësi po. Nuk në alen me. Profesor, keni ngritur zërin ose është qoftë dhe sportistët të temi edhe një kërkes federatë, një kërkes në bashki, nuk di në ministri? Bilës to, qunat patën një garë për në Kosovë, nuk i qova dhe vetë nuk deshën këto. Nuk është garë, gara në Kosovë është thjesht fare me mil gojen mundësave. Thjesht nga kanë qumë i garë. Thjesht, Kosovë, Kosovë, më qëkërim edhe vetë me 500 euro. Ajo garë, mund bëhë, normal, e? Unë nuk mund qëkoj do të në Turqi me 500 euro, se të shi, babajet punoj për mua, apo punoj për gjithë familjen. E këtoj. Ajo që kuptohet normal është temi mungesa e fondet dhe mundësive nga federata. Besoj se shteti do në animoj. Isha allë... Shpesëm që të gjohën këto fjallë, pasi edhe marsh okupat, marsh medaljet, marsh dalësh vendin tretë në Balkanë me radhë, mos kesh mundi ka dhënë rezultate në botë, në Europë. Kur mundsi Elis Guri është pall kampion në botë. Po ne na vjen keq sepse garon me flamurin e Bullgarisë, ndërkohë që nxjerr këto. Jo, na vjen keq absolutisht, jo, nëse nuk kanë vështirë, edhe për këtë detyrimisht do zgjedhë atë karrierën. Si Prizreni, ka dalë i dytë i Europës, i tretë i botës. Ka mundi Shqipëria që jep për rezultate. Nuk du të na vi kejtë neve, në që ose mund të garoj për Bulgarinë, ose nese mund të garoj për Greqinë.
siç kanë garu shtangistat që janë shpall kampion botë, kampion olimpik, pse do të ndali? Po çfarë është? Ato nuk ka pse të bëhet rrethas sportistë. Se rrethar, ato kanë shkuar për më mirë. Sportistët shikojnë interesat e veta. Nëse plotësohet kushtet sportistit aty ku rrin, ku jeton, atëherë normale, po këtu në asnjë mënyrë nuk e ka kusht të sportisti. Një sportist duhet maj, një sportist i mirë duhet maj, duhet më shka më lartë dhe respektu. E kanë qërim e i përshë ngritjes, pra 2-3 ditës doli i dytin në... Godeli, doli... Dhe kishin ka pas dhe vonë kërkes nga po Bulgaria për profesu Bulgarin. Atëherë... Edhe pse prej kushteve të mirushme që së vitin. Ja, duhet të temë këte përse, më ndoshtë edhe këto djemë, kanë perspektivë, kanë të ardhme, kanë marë tituj. Ndoshtë edhe i moment që edhe këto dalodhen me... Se sporti është po e le, po shputë pak të le. Ndoshtë edhe këto pak nga neglizhenca, pak nga jo mos financimi, pak edhe ndoshtë edhe nga kushtet, një pjesë shputë, një pjesë largonë. Ata shi këto mundësat që janë nga mosha 17 dhe të dyjen 17 dhe Parisi është 18. Edhe këta e ka një farë durimi. Përdesa janë shpall kampion, një vit, 2, 3 dhe nuk jepet mundësia me bojë garë në ndërkombëtare dhe me ngrumullimet. Mundësi sportistët duhet grumbullohet. Duhet të shikosh nivelin, duhet pak dhe një mujnë e dikur kene pasen grumullu me kombëtaren. E shikosh i mboshim neshtë njësore. Ta një ka grumullime? Ta shi absolutisht shfare. Shfare kërkon t'i nga sportistët kur ti nuk e grumullon. Shfare t'i kërkoj sportistëve unë? Që ti e dobet dhe ti e mirë ose ti nuk i vlen? Po duke pas sportistët të grumulluar një muaj aty dhe e shikon dhe formën e tyre, se bën paradite, bën dhe mazite stërvitje. Kemi ekip të temi trajnere kombëtare, të përse më sakt, staf kompletuar dhe të sakt të kombëtares. Stafi është, për nuk ka organizim. Si një stafi sportistët, ndërkohë që njërë mund tjetë me Kukësin, tjetë mund tjetë me Dorsin, tjetë me Tejana apo me Shkodrën? Një, nivellin e mund të njofin. Duke grumbulluar për shembull 10 sportista, nga këto 10 sportista do të qesh të mundshmërit, ato që janë, që ja vlen, që ja japin edhe... Jo, du dalë këtu, ndodhë që shkon miku i dikujt dhe dikur që ka dikërqenje federat apo dhe ku dhe më lartë? Ato për i majnë, si që për e shofë unë në vidi 2 që është, unë qapë shikoj për shemë dhe aty është aja drejtë asaj që po fleti. Që man... Nuk ka përfaqësim dinjitosë, nuk shkërra për qemë... Nuk ka, do të qemë një sportist ne edhe ta vendosin vetë, pa marë mendimin e trajnerëve për shkak. Nuk se ka një komunitet të që përzgjedhin këto sportistë, kush do të përfaqësojë? Për mua kjo nuk quhet federat. Për mua nuk e quhet federat. Për mua nuk ka vlerë kjo federat. Se ke mundësit e mirë është bërë padrejtësi. Po keni bërë një kërkesë ndoshta ju apo kërkesë të klubit në ministri? Flasim gjithë, ne kemi folë kurrisht. Nuk kemi fonde. Nuk kemi këtë, nuk kemi, domethën. Po çfarë kërkon që në niveli mundjes dihet duhet të shpenzosh pak. Duhet ekonomia. Do të shpenzosh pak, se edhe ne na jepet mundësia pak në që ta profesojmë, humëm, fitum, të ashtë rezultatin nuk jepet që me herën e parë. Shumë mirën eksperiencës. Rezultatin nuk jepet pa vajtë fare. Do të shkosh të marsh... Do të marsh pjesë, do të profesojmë shumë herë që t'japësh një rezultat. Është Europiani të shime të rritë, në Dortmund, Gjermani, thasë do jo qojmë, s'ka fonde. Që rezultatit do javësh me këto? Sponsor të jashtë nuk ka, nuk besoj që t'keta bërë. Nuk kemi ndjeni i fare dhe më dhe tyre sponsorët që mund të ketë federatë, nuk kemi, më përvejt nuk di, nuk e di. Se kam përshqipin, gjithë federatë kanë përveç fondeve që grandë që jepë ministria dhe qeveria, po, ja, i kanë dhe sponsorët. Sponsor, po. Kemë mundja sponsorizon në hotel Dajti Express edhe Aerolota, dhe më thonë, i njëti pranari që... Ishi ndjerin me t'Malaj. Ndjerin me t'Malaj ka qenë, dhe më thonë, dashamirës, i vetin dashamirës si mundës. Të thonë një kush është prezidentë? Më thëmë diçka? Ta shimë Martin Biba. Martin Biba. Më thëmë diçka, kur isha kampion me paratërit, ndjeri o bë president, ndjeri me t'Malaj o bë president mundje. Dhe atërë ishte hera parë që përfaqësoshim Shqiprinë, 8 pesha në Turqi. Sa hyni president, në qoj direkte. Dhe kjo besoj, nëmaj, aje që po thoni që po të ketë, po të jetë dikush dashamirës dhe po të ketë një sponsor, besoj dhe pjesë marrë shumë me sport që je, sport të thërsh, sport... Ta bëj punën e ti me pasion. Do t'investoj dhe shteti nuk investo. Dhe profesor, duke lënë një anë këto, janë problematika që s'duhen me një anë, por duke qenë se dhe minutaj nuk është shumë i gjatë dhe mund të do të diskutim për gjëra tjera. Duke pas parasysh të rezultatet që këto djenë kanë marrë.
atë punë që bëjnë dhe ju, që zhvillon dhe ju dini më së mirë nga gjithë, pasi jeni trajnerë e tyre. Sa lagë dhe qëfarë prisni nga këto sportistë? Dhe jo vetëm pasi nuk, këto trajnë ndoshta përfaqësuesët, po keni edhe të tjerë që nuk janë studio. Po, unë pres më tepër nga këto, pres më tepër, se kemi dhe garën në Qishorë të rriturëre, Kupën e Republikës, dhe po me këto djemë mund do të përfaqësohen, edhe pretendoj që mendoj që pavarësisht është një konkurrencë e fortë këtë rriturit, se Tirana ka shumë mundësa, shumë ose ka masivitet më të lartë, ka shumë masivitet më të madh si pjesëmarrës, po në sportin e mundjes ka të papritura. Kështu që edhe këtë radhë kene nuk u priste, po ne e morëm kupën. Kthim Tiranën, kryesoren që Kosovën. Bilës Tiranës e kemi marrë për një pikë ndeshjen e Ledios që boni finale, që rrafi mundësin e Tiranës. Ne aty u shpallëm kampion. Ka qenë një garë shumë intensive dhe më psikologjike nga të gjitha drejtimet, ndeshja Ledios që u shpallë kampion dhe ne u shpallëm kampion mas pikëve që ne morëm. Grumëdhjet pikëve. Edhe me çfarë morë pikën e titullit. Çfarë pret si e shikon Ledio vetëm të ardhmen dhe si në këtë lloj sporti dhe sa perspektivë ke? Po me këtë investim që po bëhet në sportin e mundjes, po këtu ku jemi e shoh veten, nuk ose po e shoh shumë, po pavarësisht se ne nuk i kemi kushtet me investu aq shumë veten tonë në shpallë kampion, e kupton. Po tani do mundohen e do mundohemi të japim maksimumin tonë. Pajis, duke qenë se themi ke atë eksperiencën dhe ke marrë pjesë në turnen ndërkombëtar dhe je vlerësuar dhe miqshëm. Cila është ndra jote themi për perspektiva për në kampionatën ndërkombëtare për këtë lloj sporti. Marrë medaljen evropian, botërore. To janë thjesht ndra po edhe mund të bëhen realitet duke parë dhe formën dhe se vitin që vjen. Po sponsorizuan, bëhen realitet. Me profesorin do përgatitemi shumë fort. Sa se vitin në ditë? 2 orë, 3 orë. Gjitha se vitje fizike dhe sebe. Po. Përsa, zhvilloni përveç se vitis fizike, qoftë atë pjesën, temi, më spërdojmë temin hile, po edhe atë teknikën dhe taktikët. Unë ke qonat janë këtu, unë qonat i kam si shok, më tepër i konsideroj shok, dhe më tepër i flasë nga ana psikologike, du t'i... Ja bëj përgatitjen fizike, ja bëj teknike, ja bëj edhe atë që mendohet ajo hilja në mundje, për shembull, të bën të shkallë, të zgjut. Duhet se mundja çonin të moshat të këtyre ka nevojë për mësim më tepër, kupton, nga ana psikologjike të jenë më të qartë kur futen duke bën mundje. Sa sportist ke? U kam 15 sportista. I ndani sipas peshave apo sipas moshave në gjatë jo, sa më i bëj zhvillon një seancë. Një seancë trevitore të gjithë atyre. Po pjesëmarrja shikojmë se vajza ka pjesëmarrje? Apo s'ka? Jo, s'ka. S'ka fare ekipeve, themesh. Jo, absolutisht. Kjo nga mungesa e interesit apo dhe ndoshta edhe po e përgjithshme në Shqipëri për shembull është ajo ja gatrau për shembull ka marr pjesë tre femra. Dhe besoj të tre femra dhe kanë parë në tre kandidatë tre, kështu që po pas shumë nuk kanë ai. Po në fakt, ne edhe janë interesu me u registru femrat, po personoj ka pas mendjen medalë si ekip kampion. Kanarë të kam largu, se nuk jam gjendje që të duke pas mendjen këtë qëmë. Nuk ka një trajnerë femër? Jo. Ska që ushtru mundja fare femrëve. Ka në Kosovë, gjithë bota ka. Kosova ka shumë përgatit në mundësat. Mundësat. Po, ta me përsinit pak më parë atë masivitetin. Kur kanë ndeshje në Durrës apo edhe stërvitjet, i ndjekin dashamirës, më saktë. Në fakt kishin Durrës bo 2 vjet, 3 vjet që nuk po bën gara gjithmonë bën Tiranë. Nuk ka kushta apo nuk ka fonde? Nuk ka fonde. S'ka fonde, s'janë gjendje të arrit bëhet një garë. Edhe unë kam dëshirë për shembull këtë garë që është bën me 3 edesha në Durrës. Ndryshon mundi. Si... Tani këto fonde vijnë nga federata apo nga Nga çdo garë që bëhet në qytet, mën e ka qyteti. Është bërë ndonjë kërkesë? Po kërkesa... Bashki, të themi të detyria përkallëse e sportit. Për vetë time nuk e di, unë për vetë s'kam bërë kërkesë. Po kështu dëshirë me gojë, për shembull unë kam diskutuar me shefin. Nuk arrit, për shembull për momentin.
sepse besa ka një impact tjetër një kampionat që zhvillohet në Durrës dhe çdo edhe për sportistët tuaj, domethënë që marrin pjesë. Dëshira normale që sportistët do me bëj garë në Durrës ta shohin të gjithë, por shumë që unë jam sportist i Durrës, jam kampion edhe ta di edhe qyteti, ta shohë edhe qyteti në pallat sportit që megjithënë kjo është kampion, e kupton? Kur bën garë në Durrës është ndjesi tjetër se shoqëria gjithë vin të shohin aty. Mu jo më larg se sot, për arsye se kisha dalë kampion ke Kupa Abdel Lame, shoqëria më bëri një surprizë me vite për rektor, fotot që kisha fituar të gjitha, edhe tortën aty, urime kampion, medaljen, ishte një ndjesi e veçantë, edhe kur i shef shoqërinë tu të pa ty aty në garë, ti jep xixa ta pet, le të themi. Përderisa i falenderoj ekipin, qytetin, këta përvesojnë qytetin e Durrësit. Këta çuna këtu që i kam, domethënë kanë pro kupën këtu. Mund ta merr edhe Tirana, edhe Kuksi, edhe Shkodra, edhe Kosova. Po në qytete tjera, ka qytete tjera, kanë themë një përkraje po mbështetet pak më të lartë se Tut apo një ditë nivel është. Nga qytete tjera nuk e di. Këtu në Durrës për shembull. Sëmë s'do puna çalon tek profesorët të themi tan apo edhe bashkia si institucion që do të japë fonde për kase. Nga fondet për shembull për sportistat, për shembull siç e diskutuam më shpallë, ne jemi të kënaq. Për rrogët që i marrin për... Sa rrogët, sa rrogët e një sportist? Për një sportist, Parisi në gjithë kampione e ka 250.000 lek. Dhe, themi 250.000 lek, dalin për një sportist që të ketë baze materiale, se bëse baze materiale vetë i merin, apo jo? Po normale. Themi me uniforme, me... Tu ajam qytet, si duen? Dhe se ta lidhë pak me qytetet e tjera. Qytetet e tjera nuk ishë përbjene kësi që për marrin ne. Ka dhe më keqë. Ne vejemi mas Tiranës. Po, sa përmenëm kushtet dhe e theka pak më parë, bazë materiale. Sa e kompletuar është ekipit e uniforma me ato që duan për një garë? Po, uniformat normale. Në më dhëmë veti marim nuk është problem. Për shemë, ose një kostum, ose një pale put sporti, për shemë... Në këtë blinë vetë nga sportisë? Mundje ne i marim veti, gje me kje parasysh, nuk është... Kjo problemi vetë, problemi federatës. Jo, themin, në qëfë se këpuset lënë vetë, uniforma blijet vetë, transporti është për vetë, sa është mjaftush me paga sakrificën. Do të kursuj veja 3 muaj të temi dhe mund blesh. A i sa është rroga këtu? Sepse kam përshtypjen që këto sportistët përveç këtu është menzime që kanë përdiqme, kanë du të kene edhe një regjime edhe një dietë posashme, nuk... Të kuptoj... Profesori ka bërë më të mirë, e këtu, aq... Ka marrë maksimum. Ne dy para, ne duke diskutu me ekipet e tjera, ku po diskutoshe me ekipin e Shkodrës, me erdi të premten, të martën, me erdhen 5 quna me gjithë trajnjërën e Shkodrës, po diskutoshim për punën e trajtimi, me thamu, po quna si ke, i tregove quna kush merë të gjithë dhe djetat, dhe rogën që marrin. Të unë së marrë fare, dhe vetëm një që ka kampion, dhe në kjo me mërë, dhe tjerë dhe jam një rogë, dhe minimale, dhe. Me thonë që nga kjo anë, ne jemi më lërtë se sa ekipit e tjera. Jemi të knashur, dësi të knashur. Ne për sportin e mundi sponsor kërësorë, kemi familjen tonë që nuk, ne mundësoj ato mundësit që na duhen, minimale. Kemi sportit tjera, vetëm sportin e mundis. Jemi disi të knashur nga bashkia, se të marrë shëvë, Shkodrën ose... Shteti, bashkia, gjithë duhet venë meni nga sporti, se nga shumë meni. Po të eshte rezultatet janë investimi, dhe më thonë, këto janë që nga 3 sot nesër, mosha vazhdo në ecën, që të vazhdoj sportisit duhet, që thuti duhet mbështetja. Një familjar i sportisit nuk i dalin 250.000 lek muaj. Duhet ekonomia, kupton. Aldo se me 250.000 lek, për shemë 100.000 lek do blesh atletën mundje, sa ishë kushtojnë. Po jemi disi të knashur, letë themi se duke krasur me ekipet e tjera, jemi mas Tiranës. Jemi pak ditë më parë, e përmenem, sajtë prezidenti doli në një turnen që doli 2-3 bot, ka marrë 520.000 lek të vjetra shpërblim. Ndëko që të jesh një kampion e tjilë, besën në shtetet e tjera, në vendet e tjera, duke të një... Baj, më falë, kemi Parisin këtu me perspektivë. Parisi është i perspektivës shqiptare, e mundis shqiptare. Në më thonë, federata është zero fare, në më thonë, ne Parisit e kemi po trajtimin 300.000 lek, kemi të diskutu me shefin, është mundës me perspektivë, mundës që është elita e mundis shqiptare. Në më thonë, jemi ne që e kemi bërë për shemull, të loj
interesimi, po federata absolutisht fare, federata jep 125.000 lekë Parisit. Sa vlerë ka kjo pagë, në qofë se Parisi nuk qëtë në të në Parisi në ka sponsor vetën e vetë, ka, dhe më dhe ka prindin që i rinë kokë, ka mu si të njerë. Financiare, por... Falenderoj për profesorin dhe babin tim që më sponsorit të një shumë. Sa vlerë kanë këto të ardhura, qofë minimalin, qofë se nuk qëtë në turnen të këmëtarë? Dhe federata i ka ato. Minimali këtë, domthonë se shkojnë atë ndarë profesori ato po punë. Parisi ka nevojë për trajnim jashtë shtetit, për shembull, me çun Bullgari, me çun Kazakistan. Atë shkojnë si shkojnë ato mundësat kosovare, kanë çu edhe në... kushtet, qoftë kushtet edhe mundësitë janë shumë të lartë në vend. Atje mundje niveli i lartë, për shembull, Parisi ka nevojë ka shumë sportista, shumë ju në këtë turnë profesor që morët pjesë sa që përveç kampionëve morët edhe disa, themi, trenën kampion dhe dy vjen e dyta. Dy vjen, domthon, dy vjen e dyta dhe tre vjen e treta apo jo. Po. Ë sportistët që nuk i kemi në studio, besoj që ata duan vlerësuar. Ata përgëzoi nga studio, kanë dhënë maksimumin, se edhe ata janë pjesë e ekipit dhe pa pikët e tyre nuk dishin kampion. Kështu që finalet kam nxjerr 5 finalistë. Besoj që përveç këtyre janë edhe sportistë që kanë perspektivë dhe po patjetër, patjetër ata me perspektivë janë, për shembull, nuk dolën këtë gardë, dalin nga ana tjetër. Mundja kështu është, për shemb, për momentin mund të rrivësh këtë gardë dhe do përgatitesh për garën tjetër. Këtë gabim që ke bën këtë gardë, se bën garën tjetër, kështu që kjo punë vjen duke ardhur, pa stërvitje, pa djersë nuk arrin asgjë fare. Profesor, ndoshta jo të gjithë pjesë sportdasëve aty që ndjekin sportin mundi që njohin ju si një mundës me shumë tituj. Po ka një pjesë që ndoshta nuk është se dinë, dhe dohet pak një temi, përmendesh pak atë tituj që keni marrë gjatë karrierës tuaj, në mënyrë që edhe këto dinë dhe ato që të ndjekin, ta marrë si shembull temi për eksperiencën e tyre. Faleminderit. Unë ta marrë karrierën time sportive. Karrierën sportive ka vazhduar në vitin 1982. Dhe në 83-shin kam pas moshën, në më të bosha ke pionierë dhe ke paratritë. Dhe aty kam marrë direkt garë, kam bo garë me të rriturit, në Durrës, kamenat kombëtar. Këtu jam shpalli i dyti, në peshën 28 kg, në 83. Pasa në 84 jam shpallë kampion këtë rrit, dy garët, kupë dhe kampionat. Në 85 aktivitetin ka fillu këtë rriturit, dhe më dhënë vend të parë, dhe në 99, vidi 99 në Durrës, aty e kam bjullë. Karinën time. Një civi gogja e mbushë me titu dhe trofe. Koha tërë ka qenë, e kam kaluat të dy sistemet, dhe më tonë sistemi imunizmit. Nga vëmend janë daj sportit, ku ndëshon temi periuda e... Po atërë... Pra në djetës me... Atërë si të mbyllë që i kemi qenë për shemë, do t'i përkushtoshim sportit pa tjetër. Po vëmend janë nga temi qofte dhe... Pjesmanë të këmëtare ditë që nuk ka pasit, por... Temi kampionat që zhvillosh në Shqipëri, si ishin, ku është ndryshimi në demetë? Ndryshimi edhe ka qenë pjesëmarrje më e madhe. Shumë më e madhe ka qenë, masiviteti më i madh ka qenë konkurenca. Unë për veten time kam pas tre mundësa që i kam pas konkurrent që të bësha gara. Që të arrisha unë të bësha gara në Tiranë, në Shkodrë, në Kukës, në Korçë, në qytetin Elbasan, do të thonë unë do bësha tre nesh e kontrolli që unë kaloj në kaloj të tre domethënë ndeshjet që të bësha gara. Ka qenë si unë, kanë qenë të 10 pesha. Sepse ka pas pjesëmarrje më të madhe. Normale, se shumë një donë dhe venin e vetë, kanë qenë të përgushtuar më tepër. Ledo, cili ke shenë herë parë që ke fitu një trofe dhe si e mbani mend atë të themi në ndeshjen finale që të cilin shpallët kampion? Unë sportin e mundjes nuk kam shumë që jam regjistru, po kam edhe, si me thonë, se kam bo me të mirë. Në fillim e kam njësë karrierën me profesor Islam Islamaj, edhe në fillim jam shpallë kampion për pionerë. Bo 3 vjetë, edhe normal që ishte finale, ishte emocioni matë, ishte era parë, po u shpallën pëstej vazhdoj që të zingjirë, po. Po karriere me madhe Ledis ka qenë këtë rallë. Do lea 17 vjetë që dyti me të rriturit, edhe sportisti më i mirë kampionatin që bo të shtunë. Se kemi bojnë së vjetë, po. Ledis do lea dhe si sportisti më i mirë, kampion dhe sportisti më i mirë i turneut. Gojë arritja për e letë? Po, arritja është, për
kur nuk ke, nuk ke në tardhme për shumë e zemë, nuk ke diçka për të shumë që e keni pak më shumë se sa, pak më shumë sa duhet e pesimist, në tokë se duhet një frymë më shumë optimiste, duke shpresuar për më duke lënë pesimizëm, dhe që gara maroj, dhe që do vazhdojmë, do ulim kogën, do bëjmë akoma më të rrësë. Nga të radhës, nga të radhës, nuk është janë lakë, duhet të përgatitje që fizikisht. Mosha këtyre është një moshë relative që thamë shpartën 17 vjeç është akoma janë akoma fëmijë. Po do të arrin në moshën 20 vjeç, 22 vjeç ta arrin kulmin. Kështu që do mundohemi me kujdes me që ti trajnoj mirë këto çuna që kemi. Kto janë armia e qytetit. Me këto krenon qyteti, krenon dhunë si trajner. Se aty duket puna ime. Mund shkosh, mund të rish 3 orë duke stërvitur dhe nuk merr asgjë. Kara se përbëse për fakti që e kemi në studio dhe kemi me trofeje, janë djemë që... Shku që këto janë me perspektivë, dhe këto që una duon majtë mirë, duon respektu, duon trenu mirë. Paris, ju jenë temi, keni shpa kampion, për temi pesha më lartë, më madhë të ekipit. Sa kishë defense moshë të pak, nësipse më doshë edhe shumë rrasë të bënd edhe moshë ka të ndikon, pasi eksperienca, është një është në favorin e atij që është më i madh apo jo. Unë bëj edhe mundi edhe me 20 vjeçar dhe me trajturit. Po. E kisha të vështirë këtë pak të ato që janë moshë më të madhe, pasi edhe trajnet është më megjithëse në false për ndërpesë emisionin, domethënë Parisi është një moshë domethënë që ka garu me një peshë shumë të fortë që ka qenë perspektivë mundës shqiptare. Ekzon Shala. Dhe Fatjon Baren. Janë dy elitet e mundis shqiptare që janë relativisht në moshën 30 vjeçare, 32 është Fationi dhe Egzoni është 26. 26 vjeçar. Parisi ka qenë thjesht një dekadë. Parisi ka qenë fëmijë 16 dhe 17 vjeç, ka rrit bojë dhe me ato. Dhe garën që kalum, Parisi ka qenë 18 vjeç dhe Fationi ka qenë 31 vjeç. Dhe e ka marrë për një pikë në fund fare neshin. Fationi është një peshë 130 kg. Besoj edhe eksperienca ka diku. Eksperienca normale ka qenë sportisti më mirë e kohëve, Fatjon Bare. Është shpalli i tretë i Europës. Është shpalli i tretë i Europës dhe Parisi me këtë sevide, me këtë arritje që e ka me vullnet, me vullnetin e vetë timin që un kam një vit e gjysmë që merr me këtë. Tek shumë nga mbrapa për ditë. Jam bëjmë shumë. Kështu që Parisi këtë rall pretendon për kampion këtë rriturit, se vjet ka dalë. Kush vëdot këtu? Kush vëdot kampionatin? Në qershor. Fjet dola kampionet vjetit, tash është kampionati tjetër, që duhet me maj titullin. Një gar doli vend parë Parisi këtë rrit, një gar doli vend dytë. Da e dalësh? Ka dalë kampion dhe vend dytë. Po, që... Parisi këte ka pikën më të fortë. Pasaj Parisi e ka të vetën gjithë. Në më thonë... I duhet dhe më së të vitër në deshën ndërkomtare. Që se rrinë thyrë peshën. Është e ardhme themi e këtij sporti. Po është ardhme, është 18 vjeç. Kurse Fationi është në përfundim. Është në perëndim të. Në perëndim fare, domethënë është i perëndum. Nëse do të themi do kishim një pjesëmarrje ndërkombëtare. Do dalte për zgjedhja. Do përzihesh një çështë me normale, perspektiva apo të ju po por do të flas nga ata që përzihen. Do përzihen të ardhmen në perspektiva apo një që ka eksperiencën. Unë për vetën time si trajner, unë perspektivën e kam kënjë të ri. Se sa kënjë që është një moshë relative, në 32 vjeqë, qëfar të prezë është kej. Kurse Parisin që ose nuk e jep këtë garë, jep garën tjetër. E jep mas një viti, mas dy vjetë, është të mund, është akoma, kjo është akoma fëmi. Për moshën që ka... Mara, ju... Fatë keni shumë vite që meni me këtë sport. E thamë problematike, mos që s'ka investime, s'ka përkraje me radhë. Në që ose do të kishim një situatë tila për njësë që edhe në bështetjen s'do kishim, do vazhdojnë përse i me këtë sportin? Dhe një mosh që duhet me pa se qa qonë shpi, jo qa me nxerë. Normal që do të rrishet, do të tyrohesh e të rrishesh, për derisa do që dhe në shumë rastin faktorët apo shumë tjerë janë djek nga kjo punë. Shumë mund të tjerë kanë bokët. Ne jena thjesht, si themi, ne sa kena hedhë hapin e parë, po janë tjerë që janë e kanë hongër këtë që po diskutojmë në tashi. Pse keni zjetë pikrish mundi dhe një x-sport tjetër?
ishte diçka si e lindme, kudo? Vullneti... Unë nga familja I kam gjithë futbolista, babi ka qenë portier, vllai mbrojtësi djath, vllai vogël po portier, kurse unë kur isha me futbollin, kisha menën me rraf rob. Kupto? Edhe me bë mundi me njerëzit. Me bë mundi, o pse më hulli hasha I natë edhe pastaj ngjasa ke mundja. Edhe tashi u bë fillimisht filloi si diçka e qefi, tashi është bë traditë, le të themi. E kam shumë pasion, nuk është e detyrueshme për shembull. Është e detyrueshme. Hyn në ato faza që del kampion për shembull, nuk I kthesh dot mbrapa sportit, e kupton? Për Paris. Pse zot pikërisht Që I vogël më ka pëlqy. Bosha mundje me kalamaj. Dhe dohet ishë profesionista. Po, po. Po, Redio, se thatë që keni fillu vonë apë. Po. Ti e shumë. Vonë. Tre vjetë kam këtë sport në mundje. Moshën 14 vjetë që ka përshu Redio. Besoj, dhe ju djeme? Unë 12. Unë 11 vjetë që në 2011, ta shi jam 16-17 vjetë. Moshë të fillot këtë sport, që moshë është profesor? Po ta shi... Që e frekuentojnë në shumë, sepse mund të fillon edhe 16 vjetë apo 5 vjetë, sa kreon, po sa formon si fiziku? Në formon të mon fiziku, nga mosha që të kreon të mon 2-13 vjetë, 14 vjetë. Se sport besoj që do të pak në kesh një formim... Nga mosha 15-10 e siber, du me thonë, fillon formimi Forcimi kockut e muskëve e ke parasysh. E vetëm 15 vjeç e kena dhonë rezultatet këtë vjetrit, 16 vjeç, a unë isha thjesht 16 vjeç e dole I 12 vjetrit. Si Parisi, shoko jonë, po ashtu. Dhe thënë, kulmi arrijet rrethmosh është 19 vjeç, 20 vjeç, ama që je pjekur të aman, që logikon të aman, rrëth 16 vjeç, 15 vjeç. Që u ta ka shumë sportisat mirë gjithë me profesorin, që bojnë po do të mshteti shumë. Grumullime, turne... Duk I sen se dhe minutaj të përbi fundet, dhe nga një kërkes, fjallia, po kudion edhe apel ndaj që federatës apo dhe bashkis, nga se cilë për jush. Duk e njësë nga marrë mërë dhe me lidhë. Kërkes, ato e dynë vetë se qëfar duhet me bo për sportin në mundë, jësë më shumë po intereson, minë qëtonë, për shemull, nga event tjetër, për ne, se sa këto që I kemi këtu. Për ne, unë, Thjesht, du të falenderoj familjen dhe profesorin që në ka maj e afer, në ka maj si shok, edhe vim stërvitje me qef, jo si një detyrim dhe bëjmë stërvitje, përsa ato I din vetë detyrat e vetë, a pavarësi se s'pës bëtoj në asnjona. Në falë, du të kalot e Parisi, përsa në fund të e profesor, Paris? Du të në shtetë, profesorin në rallë të parë dhe neve sportistave. Hansi? Profesorin në kam bështet neve si shok, në kam marrë me makinë, në ka qunë shpi, në ka qunë stërvitje, në ka qunë në kampionat, edhe detyra që të tipoj të I dhe kush është për I bënë profesorin jonë. Mire tha dhe ledi, ato I din detyra dhe veta, falenderoj shumë profesor Asanin, është një shqiptare me Sidonis, në ka ndimu shumë, jashtë mase, në ka gjetë trunera nga Turqia, duke na financuar Turqia, jo vetë ne personalisht, dhe falenderojm jashtë mase, edhe turneun e fundit që bëm ishte në Maqedoni, na ftoi, na çoi në hotel me 5 yje, me shpenzimet e veta është diçka që jo është një miku mirë I ekipit Durrësit, personal I ekipit Durrësit. Jo kërkush e bën, apo? Është dashamirës dhe pjesa jonë, për shembull ekipit Durrësit, profesor Hasani I kur të vinë Durrës e ka gjithmonë e ka derën hap. Ke palestrë në Durrës, po edhe Bullgari, në Rumani, në Turqi, Edhe mund të themi edhe ke shtëpia secilit nga ne, ka bërë shumë ne, na ka futur edhe në shtëpi. Është pjesa jonë e Durrësit. Na ka marrë shtëpi, është si veçantë. Shumë falënderim. Disa njerëz më shumë dashamirë. Po ne është veçantë ai. Na e falënderoj është pjesa jonë e ekipit tonë. Më sa ke ndonjë apel për federatën? Apeli im si trajner, do që federata të mbështesë këto djem. Atë urojm që edhe këto Fjallë që thatë të kjo apela për dhe këto kërkeset që sa për bëtë binë në veshë dhe gjënë dhe në veshë shurëdër, pasi edhe këto trofe, këto kupa që këni marë nuk jam pak për qytetin, por edhe më bardë në që ose do kishë një turnet në ndërkëmtar. Dhe në emision në arshëm, unë një natën e mija dhe falim deshë në doqë.